Unë i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës, sidomos të gjithë të rinjtë të rejat e Vlorës, të nxitojnë drejt kutive të votimit 25 prill. Të votojnë që vendi të rihyjë në shinat e demokracisë, të votojnë që të japim shpresë të rinjve dhe të rejave që të jetojnë dhe të punojnë këtu në Vlorë, në këtë Vlorë të mrekullueshme dhe në Shqipëri, dhe njëkohësisht i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës, të rinjtë dhe të rejat e Vlorës, të refuzojnë dhe denoncojnë çdo ofertë për blerje votash, për tjetërsim të vullnetit të tyre, të qëndroj fort çdo presioni, çdo përpjekje për të shantazhuar dhe zhvlerësuar fuqinë e tyre që është vetëm vota e tyre e lirë, dhe mbi gjitha i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës që të votojnë për kandidatet dhe për kandidatët që luftojnë më shumë korrupsionin dhe jo që bëjnë gjasme se kërë luftojnë. Sepse korrupsioni, kapja shtetit, kapja institucioneve, qendrore, apo edhe vendore, si që shtu me banditin importuar nga Siri, që ka ardhur vetëm për të bërë presione dhe për të keqë përdorë administratën për blerje votash, ky është problemi kryesor pse largohen 33 nga Vlora. Se zëri tyre nuk dëgjohet, se meritokracia nuk ekziston. Prandaj të mbështesin gjithë kandidatet dhe kandidatët, të cilët denoncojnë korrupsionin dhe hapin shpresë se do kemi një Vlorë më të drejtë, do kemi një Shqipëri më të mirë dhe në këtë mënyrë do të kemi një Vlorë më të bekat, sepse i ka gjitha resurset, por i duhet të marri frymëlirisht dhe i duhet që forcat më krijuese dhe më vitale të ketë këtu e të mbaj këtu dhe ta duam Vlorën.